O, mirëmrama. Mirëmrama. O, je mirëmrama dhe juve, je zbukuru, je zbukuru. Ka dhe do që atje, mirëmrama. A, mirëmrama që u zbukuru tash. Edhe. E, mërë na e, mërë na e. Seriozisht je zbukuru. A po thu? Po, para 3-4 dite, ati që më theshin këshia. Çka ka Naim Abazi? Çka po ndodh me Naim Abazin? Ha. Çka ka zogu që po qanë? Ka lan shpi, ka lan vatane. E, Ka lan mërë, motra e vllazni, e ka ardhur gurbetlie. Ka gurbetlie, unë në venisha. Shkoj Miria në Amerikë me kërku Republikë. Shkoj Miria në New York, rroha Naimi t'ja fshi lot. Më po, atë kom thonë. Edhe bijat ko ishin. E, ko ishin, s'është Miria veç lora këtë. Para mendoj, Naim, atë kom thonë që gruja është shtylla e shpisë. Edhe, Që si ka hi në shpi. ha, Ata letat si ti kanë gjithë flamuri. po. S'ka nevoj mi prek. Ja, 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 Veç ja. Miria si të hemra. Si led. Veç ta bëm, pap, pap, pap. Dhezën vetë letat, o, po. Krejt u dhezën. Po, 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 dhezën, marrë, ngoj, ngoj. E, marrë, në Se për një me, kur kthehet gruja në shpi, edhe në kerr bre kur të hen, tjetër atmosferë krijohet. Gati ta kom rregullu rimën kur kthehet gruja e shtëpisë apo shtylla e shtëpisë. A, E gëzimi va, va. kojshis. Jo! Gom, gom, se kur kthehet gruja në shpi, se kur të hen në kerr, diqysh tjetër atmosferë krijohet. Po, dhe po. Që ka hi gruja em në kerr? O, zot, çfarë atmosferë më ka dhuru. Po, Ja a? nisi. Qa po vjen era parfum? Ha? Ha? Jemi tash është. I cili është fiju, këtë shjella kot ngrohtë. Në rrek, rrek, rrek. Që ky shek këta i kujnë është? Ha. Ky joti është ndarë se me ke pas harru, Ha. e kum lonë qëtu, me bu mu vrona i kon ka qafa në herë, e lyj, pse me të ngarku ty E me pse dhënë ku bash vra? ka qafa, çfarë ekspozio? Unë na e, Ah. të punu ta Po, po bje njeri qafa me në punë shumë vra. ekspozohet fort. Vrotën a e njeri, pse me Qa- ngarku grun me qa thonë, ashtu? e ke grith, se ke grith, e ke vra. Tak, tak. Që, që të kongë, pse pengon? Ha. Ta është këngëtari për kënën. Sa herë ke ngu, mos je me këtë kongë për dikën tjetër të menu? Ha! A, bam, luna, bam! Edhe tjetra në em. Që më ka kollë, krejt, atë që më tha. Pse tha s'po më këqyrë mu në kerë, po për këqyrë që ata gënitën? Sa është ty të kam kerë, ata mos me këqyrë me me shkelë, bo! Të drejtë e kam unë, Po, mos dhe, po, sigurisht. Edhe, Naim, s'mu tash përtheva. Tash gru ngam, kur po fuel tjellë sikur e qika në bonk. Ha. I njëjti presion, sikur me thirr bonka, sikur me fuel gruja. A i njëjti është, ha? I njëjti presion. Pse? Së në dërej di qysh bonka kur të më thirr. A. Ah, një ditë jam koni ku pos do mësafer të shtëpia, edhe më thirri banka. Allo, Mërzita, më falni ki 21 ditë vunes për me pagu këstin. Thash, oj mutër, a ki mundësi me hek sa këzën pigues? Se s'po të marrë vesh që ai të thonë. A ti që më tha? O, mbo u shkoll jam, po na kanë thonë me të luzonin, se po na shohin. Kushtrimi Po, BPB. po na shohin. A, s'muj, ta zash zotni kam të mësafir, s'po muj me shosh tash. Nuk e leo. Jo! Pa, na e po, ti porët e tua, thash, mi ke dhonë, mi ke dhonë porët e bonkës, o zotni. Që? Po, në mena em, jeta u bu e shtrejshëm. Seriozisht, Ja, këstet. shtrejt është, po. Po dhe më ndë më mlomi të maturës, Ha? mlomi të maturës, qika fustoni 150 euro. Fustoni ka 150 euro, ja dhash 150 euro. Haj, tash në ta blen, qika është kujtime, se ne 65 euro do lesh, po do mi Ha. përzi. 30 euro Mos ja shtoj fijet si agonita. Ja, e Max Station si ka Veç pas, si ka pas 60, tha, të jo veta. 120. A, Po, a? E, po 60 e pas ka ma lirë. 30 euro tha grimin. Ha? Më bënë 200 e disa euro. Oho, ho. Edhe shkoj mram, jo kur i mram, ja kur u kthyt nesrit. I shun mëngjes, qika menon për babën. Po. Bab tha pe merr fustanin, shko kthem atë e qika ku e ku marr. Thash jo babit, ruj atë fustan, nipa vmesave ju tregon çfarë fustani të mirë ke ble për mramjet maturës. Ah. A di që më tha? O babë tha të shme shku me kësy, tha se me qira ku marr 150 euro. O babë, 150 euro fustani me qira për mramjet maturës. Unë e 30 euro e marrë gëllështocin të rënë ta kardillojni 24 euro vër, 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 Ishë gru parrime to. Jo, bo, 30 euro, 300 euro. Edhe, Në qatë nervoz, na jemi hypa kerrit, tu shku me këthi fustonin, polici çdo në rrugë. Ha? Tha, zotni nalu, unë hola, tha, ke hi n'dritë portokallt. Ja. Ja, thash, vlla, një me hi n't'kaltërtën, portokallt nuk ko. Jo, tha, kena shet, semafori, tha, i ka tri drita, e ka, tha, gjelbërtën, t'verdhën, t'kuqën. E ti ke hi, tha, në portokalltën. A ti në të kaltërtën të nej? Unë i thash të kaltërtën ty, pse të kaltërtën po thënë krejt. Aha! Jo, tha, zotni, tha, kur të përzihet e kuqja dhe e verdha bashk, tha, buhet e, përgat, e portokallt, është për mu pregadit, jo me hi. Në rregull, thash, zotni, shyqyr që keni shtrëngu ligjin, shkrum etiketën veç doni me shtrëngu ligjin edhe përputhje. Ha? Seriozisht, Pse përputhje? vjen pa poki para semaforit me femën. Po? Ai ka ronë dashni, kjo ka ronë pore. Jo! Ua, bo! Seriozisht, ai u ronë dashni, kjo në pore para semaforit. Mua, mua, mua. Unë e preqa për mas ty, ty, ty. Edhe që ata do të mi dënua, Bob. Do të mi dënu dhe ata se Për që ata, zrezna e. për që ata të ka thonë gruja. Po, për që ata Se po s'po bëhet m'kqyr mu, kolon. Po m'kqyr anenaj. E, na jem, e ti aty shkova në shpi. Kur jem hi në shpi, e, kum gjetë shtyllën e shpis, nonën në shpi. Ha. A i thysave në ballë të gjë. A, dha, dha, e te puthi nonën të dy faqet. Mm, puth me një faqe, mm, puth me një faqe. Baba e shkon të më këqyrë. Oh, puth e birë, tha puth e se e ki nonë. Po qa mi bu dha unë e që e kom gru. Mu bënë 200 e sa euro. Oho, ho. Edhe shkoj mram, jo kur i mram, ja kur u kthyt nesrit. I shun mëngjes, qika menon për babën. Po. Bab tha pe merr fustanin, shko kthem atë e qika ku e ku marr. Thash jo babit, ruj atë fustan, nipav mesav ju tregon çfarë fustani të mirë ke ble për mramje të maturës. A di që më tha? O babë, tha, dësh me shku me këthy, tha, se me qira, ku marrë 150 euro. O, babë, 150 euro fustani me qira për mramje të maturës. Unë 30 euro e marrë gëllështocin të rënë ta kardillojnë 24 euro vër, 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 Ishë gru pa rrinë to. Jo, bo, 30 euro, 300 euro. Edhe, në qatë nervoz, na jemi hypa kerrit, tu shku me këthi fustonin, polici çdo në rrugë. Ha? Tha, zotni nalu, unë hola, tha, ke hi n'dritë portokallt. Ja. Ja, thash, vlla, një me hi n't'kaltërtën, portokallt nuk ko. Jo, tha, kena shet, semafori, tha, i ka tri drita, e ka, tha, gjelbërtën, t'verdhën, t'kuqën. E ti ke hi, tha, në portokalltën. A ti në të kaltërtën të nej? Unë i thash të kaltërtën ty, pse të kaltërtën po thënë krejt. Aha! Jo, tha, zotni, tha, kur të përzihet e kuqja dhe e verdha bashk, tha, buhet e, përgat, e portokallt, është për mu pregadit, jo me hi. Në rregull, thash, zotni, shyqyr që keni shtrëngu ligjin, shkrum etiketën veç doni me shtrëngu ligjin edhe përputhje. Ha? Seriozisht, Pse përputhje? vjen pa poki para semaforit me femën. Po? Ai ka ronë dashni, kjo ka ronë pore. Jo. Ua, bo! Seriozisht, ai u ronë dashni, kjo në pore para semaforit. Mua, mua, mua. Unë e preqa për mas ty, ty, ty. Edhe që ata do të mi dënua, Bob. Do të mi dënu dhe ata se Për që ata, zrezna e. për që ata të ka thonë gruja. Po, për që ata Se po s'po bëhet m'kqyr mu, po kolon. m'kqyr anenaj. E, na jem, e ti aty shkova në shpi. Kur jem hi në shpi, e, kum gjetë shtyllën e shpis, nonën në shpi. Ha. A i thysave në ballë të gjë. A, dha, dha, e te puthi nonën të dy faqet, mm, puth me një faqe, mm, puth me një faqe. Baba e shkon të më këqyrë. Oh, puth e birë, tha puth e se e ki nonë. Po qa mi bu dha unë e që e kom gru.